Fermierët e zemëruar në qytetin perëndimor francez të Lëmësh këtë të marrë dogjën sas me san dhe derdhën pleh organik përpara prefekturës lokale në shenjë proteste ndaj një marrëveshje tregtare midis Bashkimit Evropian dhe Bllokut Mercosur të Amerikës së Jugut, e cila do të intensifikojë më tej konkurrencën për sektorin francez të bujqësisë. Fermerët në traktorët e tyre protestuan në shumë pjesë të Francës, ndërsa BOE-ja dhe katër anëtarë të Mercosur, Argentina, Brazili, Paraguay dhe Uruguay, pritet të përfundojnë negociatat e gjata tregtare deri në fund të vitit. Demonstratat e fundit të fermerëve vijnë pas disa javësh aksione në shkallë të gjerë gjatë dimrit të kaluar, mbi importet e lira, rregullorët e rënda dhe të ardhurat e pakta. Fermerët francezë kanë frikë se një marrëveshje me Mercosur do të sjellë më shumë mish viçi, pulë, sheqer dhe misër nga Brazili dhe Argentina. Vende që ata thonë se përdorin pesticide në të mbjella dhe antibiotik për rritjen e kafshëve që janë të jashtëligjshme në Europë. Presidenti francez Emmanuel Macron përsëriti të dielën kundërshtimin e tij ndaj një marrëveshje me Mercosur siç u propozua, por me Francën që i mungojnë aleatët e BE-s në bisedimet e Mercosur dhe ankesat e brendshme në rritje, autoritetet mund ta kenë të vështirë të qetësojnë fermerët.